Rainbow Six Extraction është një spin-off i lojës Rainbow Six Siege, i vendosur në të ardhmen e këtij universi, ku bota është e pushtuar nga një parazit alien. Mësoni më shumë rreth Rainbow Six Extraction në këtë review nga GameON Albania. Përpara se të nisim, siguroni që të shtypni butonin e like dhe butonin e subscribe, po ashtu shtypni butonin e notification bell, pasi ne do nxjerrim content të vazhdueshëm këto ditë, kështu që shtypni butonin në mënyrë që të jeni të përditësuar me gjithçka ne hedhim. I frymzuar nga eventet e Rainbow Six Siege, Extraction ju vendos në SBA, ku do t'ju duhet të luftoni kundër Arcane, që është një racë aliene në formën e një paraziti. Mënyra e vetme për t'u përballur është të përdorni operators, të cilët vinë me një larmishmëri armësh dhe pajisjesh për të luftuar kundër armiqve tuaj. Në Rainbow Six Extraction ju mund të luani deri në 3 veta co-op, ku do t'ju duhet të kryeni misione të ndryshme në një larmishmëri vendodhësh. Extraction ju sjell një larmishmëri zonash për të vizituar si New York, San Francisco, Alaska dhe më shumë. Secila prej këtyre zonave ka 3 misione, dhe çdo mision ju jep në mënyrë të rastësishme 3 objektiva. Pas hyrjes në çdo zonë ju do të njeheni me 3 objektiva tuaja dhe prezantoheni me mënyrën se si funksionon çdo zonë dhe çdo objektiv. Kur përmbushni një objektiv, ju do të keni dy opsione: të vazhdoni më tej për të kryer objektivet e tjerë ose të ktheheni pas. Objektivat variojnë nga sfidat e fokusuar në stealth si biopsi, e cila kërkon që ju të merrni mostra të alienëve të ndryshëm, deri te objektivat ku duhet të eliminoni në specifike dhe shpeshherë ndodh që të bëhet një rrëmujë e madhe. Lojtarët e Siege mund të jenë familiar me misione si sabotazh dhe rescue, të cilat janë të ngjashme me mod bomb dhe hostage në Rainbow Six Siege. Ky është një sistem kemi tipit rrezik më i lartë, shpërblim më i mirë, duke shtyrë lojtarët që të rrezikojnë më shumë për të marrë një shpërblim edhe më të madh. Gjithashtu ju do të keni mundësinë të ndryshoni vështirësinë e lojës për çdo mision dhe nivele më të vështira do të hapen teksa progresoni në lojë. Deri më tani, operatorët në Rainbow Six Extraction janë të bazuar në Rainbow Six Siege, dhe kur të nisni lojën ju do të aksesoni vetëm disa operatorë. Pjesa tjetër do të hapet teksa progresoni në lojë po ashtu. Secili prej operatorëve që do të keni ka një armë dhe pajisje të veçanta, dhe gjithashtu mund të bëhet level up. Pas çdo niveli të ri që do të kaloni, do t'ju hapet një armë re, do të përmirësoni pajisjen ose aftësitë tuaja, ose do të merrni një perk si ecje më e shpejtë ose recall më i ulët. Por duhet bëni kujdes, pasi çdo operator ka një HP të caktuar dhe nëse ktheheni nga misionet tuaja me low HP, operatori që keni përdorur do të bëhet injured dhe do të keni mundësinë ta përdorni prapë pasi të jetë shëruar. Dhe nëse ju dështoni gjatë një misioni, ju nuk do të keni mundësinë ta përdorni më atë operator. Ju do t'ju duhet të shkoni përsëri në të njëjtin vend ku dështuat dhe të merrni mbrapsht operatorin tuaj. Progresi juaj në Rainbow Six Extraction do të bazohet në milestones, ku secili milestone do t'ju shpërblej me pajisje të reja, operator të rinj dhe zona të reja po ashtu. Ju mund të rrisni milestone duke marrë XP pas çdo misioni të kryer. Kur hyni në zona të caktuara, ju duket vetja sikur jeni në Siege dhe harroni faktin që jeni kundër AI. Ky është një ndër problemet kryesore që hasëm, duke qenë se ju jep të njëjtën ndjesi. Harroni që po luani kundër një AI dhe duhet të përdorni një strategji tjetër. Kjo shkaktoi që ndonjëherë të dështonin, por që gjithashtu të krijonte edhe situata mjaft gazmore. Gameplay është po aq tërheqës sa Siege, megjithëse asnjëherë nuk e kam kuptuar pse nuk ka opsionin jump. Apo, kemi opsionin tjetër për të bërë pik majtas ose djathtas. Të them të drejtën, kundër AI nuk më është dashur kurrë ai opsion, pasi nuk është më një lojë taktike PvP. Armët kanë balancime njëra tjetrën, megjithëse kishte raste që pistoletat të hynin më shumë në punë pasi mbaronin shpejt plumat e ARs prej fire rate-it të lartë. Edhe shotguns ishin goxha të fuqishëm, por kishin tendencën të alarmonin gjithë turmën e alienëve të cilët suleshin nga të gjitha anët. Vendimi që merrni pas çdo objektivi është shumë i rëndësishëm dhe varet nga disa faktorë. Mund të jeni low HP, mund të mos keni pluma mjaftueshëm ose mund të mos keni një nga shokët gjallë. Në të tilla raste, ose do të ktheheni aty ku ka vdekur shoku dhe ta marrni në krah deri në Extraction, ose do të hapni mision të ri për rescue. Megjithëse në hard ka disa vende ku mund të mbushni ammunition, është e pamundur mos të shkoni në zero. Ka aq shumë alien dhe disa prej tyre kanë disa pika të dobta ku nëse godisni në pjesë të tjera të trupit nuk po i shkaktoni as pak damage. 7 pluma kam gjithsej, edhe një shpres. Aspekti co-op ishte organizuar goxha mirë, pasi edhe nëse nuk arrini dot të komunikoni nëpërmjet zërit, ju mund të përdorni shortcuts për callouts të ndryshme. Ato ju lehtësojnë goxha punë dhe përmirësojnë ndërveprimin me shokët e skuadrës. Ekziston mundësia të nisni zënka, por hey, është një lojë demokratike. Mungesa e një kampanje na e prishi pak qefin, por të paktën ai që e ka blerë lojën mund të ftojë dy shokë që ta luajnë së bashku. Gjë që është shumë e mirë sepse Extraction është një nga ato lojra në të cilën duhet komunikim konstant për të kaluar misionet sa më thjesht. Për më tepër, lojrat co-op shijohen më shumë me miq se sa me randoms. Nga ana e grafikave, Ubisoft ka qenë gjithmonë mbreti i optimizimit.
Kemi përpara një lojë të 2022-shit dhe një PC mesatare me një GTX 1060 ose RX 510 mund t'i kapi pa frikë 100 FPS. Megjithëse low dhe high nuk kishin ndryshime drastike nga njëra tjetra, mund të themi se edhe duke e luajtur në settings më të ulta nuk përbën dhe as problem për lojën. Për sa I përket audios, nuk kishte ndonjë gjë speciale për muzikën. Audio ishte shumë precize nga aspekti surround dhe zhurmat e alienëve të ndryshëm ishin rënqetëse. Ash dhe Mira ishin narratorët kryesor të cilët her pas here të shpjegonin me detaje detyrat që kishin dhe tregonin më shumë rreth historisë së lojës. Nuk mund të hedhin poshtë punën e mirë që ka bërë Ubisoft, por do të ishte më e arsyeshme të ishte një expansion në lojën kryesore sesa një lojë më vete. Me të vërtetë është një lojë e pavarur, por më shumë dihet si një expansion. Gjithashtu edhe mungesa e një modi single player dhe një fundi të mirë fillt e ul kënaqësinë e lojës. Sidoqoftë, është një vend I bukur për të kaluar një natë të frikshme me alienët, me shokët dhe të zjeni me ta. E kam fjalën për shokët, jo për alienët. Ishin vranje këta të vigjlit para se ta sillja këtë? Erdhi, haj për vidas këto. Hop, hop. Bravo, e kapa. Vlerësimi ynë është 7 nga 10. Dhe kështu I vjen fundi kësaj review-e, ju shumë faleminderit që na doqët, duam të falenderojmë partnerët tanë të Ubisoft që na e çuan në Rainbow Six Extraction, siguroni që të shtypni like nëse ju pëlqeu kjo video, gjithashtu edhe butonin e subscribe për të arritur 5000 subscribers. Shtypni edhe zilin e notification pasi, siç e thashëm në fillim, do nxjerrim shumë përmbajtje për ju, kështu që shtypeni në mënyrë që t'jeni të përditësuar me ne. Unë jam Fationi, ne do të shihemi në një video tjetër të GameON Albania dhe deri atëherë, GameON.